Dhe tani do të kalojmë në rubrikën i ftuar javës, ku sot do të kemi në studio zotin Gentian Jaupi. Gentian Jaupi ka mbaruar shkollën gazetari në Universitetin Aleksandër Gjovani në Elbasan dhe master në redaktori tek filologjiku në Universitetin e Tiranës. Ai është aktualisht drejtori i kulturës, turizmit, trashëgimisë kulturore dhe sporteve në Bashkinë Kavaj. Zoti Jaupi, mirëserdhe në emisionin tim. Faleminderit për ftesën, mirëse u gjeta, kënaqësia ime ju sot. Shkaku për cilin ju nderoni sot emision është sepse një aktiviteti për masave kombëtare, ndoshta dhe më tej, u zhvillua nga Pallati i Kulturës Kavaj në drejtimin tuaj. Ky event u quajt Sofra e Kavajës. Cili ishte qëllimi i vendosjes së këtij emri? Përcaktimi i emrit Sofra e Kavajës i këtij evenimenti artistik, të themi për masave kombëtare, nuk është se ishte shumë i vështirë për të përcaktuar. Definicioni i këti termi ishte për shkak se Kavaja ndër vite e ka në genë dhe ka në traditën e saj mikpritjen dhe bujarin. Edhe pikërisht për këtë arsye, sofra jonë, sofra Kavajës, ka qenë gjithnjë mikpritse dhe hapur për të gjithë. Ndaj kjo ishte dhe ideja e vendosjes e këti emri, sofra e Kavajës. A do të vijoj kjo aktiviteti jeti këtyre për masave gjithë gjatë viteve në vijim? Që në gjenezë të realizimit të këtij projekti, ideja ishte që ky të jetë një aktivitet i përvitshëm, do më thonë që të kthehet në një traditë mirë për qytetin tonë dhe besojmë dhe mendojmë që ne do të vazhdojmë këtë projekt, por duke lënë edhe si trashëgimi i qytetit tonë, edhe kur në një të nesër me ndoshta ne nuk do të jemi këtu ku jemi, por gjithsesi qyteti do i ngelë një dhuratë e bukur dhe shpresojmë shumë që kjo traditë të vazhdojë edhe vitet që vijnë. Dim që shumë aktivitete janë bërë në qytetin e Kavajës nga të gjitha bashkitë e kaluara, por kjo për mas me jep të drejtën të pyes kush janë iniciatorët dhe realizuesit. Në fakt, të them të drejtën, që në kryet herës, sa po mora detyrën e drejtorit kulturës, detyra më rëndësishme, ose dhe më thëmë ajo piketa më rëndësishme që mua më caktua si objektiv, ishte pikërisht organizimi i këtij aktiviteti, quajtur Sofra e Kavajës. Iniciatori kryesor i këtij aktiviteti normalisht ishte kryetari i bashkisë, zoti Fisnik Qose, i cili kishte në vizionin e tij që ky eveniment të realizohej në të tilla për masa. Normalisht me synimin që kjo të mbetej një traditë mirë qytetit ton, edhe të vazhdohet edhe më tej. Kështu që një falënderim mundohet ta bëhet për kryetarin e bashkisë edhe për besimin, por edhe për mbështetjen e pakufishme që na dha për realizimin e këtij projekti. Pastaj disa komponente normalisht ndihmuan në realizimin e këtij projekti, siç është edhe drejtoria e kulturës, le të themi drejtori i qendrës kulturore të fëmijëve Ilir Deriaj, i cili ndihmoi në realizimin e programit artistik Gjës. Kështu që në realizimin e këtij projekti ka disa komponente të cilat u bën bashkë për ta shtyrë dhe për ta çuar përpara këtë realizimin e këtij projekti. Por sigurisht që ideatori kryesor i realizimit të Sofrës Kavajës ishte kryetari i bashkisë zoti Fisnik Qosja. Sa kohë fizike u desh për të realizuar ky projekt? Të themi që ky projekt na ka marr goxha kohë, ka qenë një përgatitje ose një organizim intensiv sepse shumë përbërës duheshin bërë bashk për të realizuar një projekt të tillë. Le të themi që nga programi artistik, organizimi, të ftuarit, që vini nga fusha të ndryshme, mund të them pa frikë që ka qenë një punë kolosale e komplet drejtorisë kulturës, por jo vetëm, dhe pak a shumë na ka marrë kohë, le të themi rreth një muaj e gjysmë. Sipas informacioneve, përveç shumë këngëtarëve Kavajës, të ftuar kanë qenë dhe Kastrio Tusha dhe Shkëlqen Jetishi. Mund të na thoni si janë ndier mishë kundrejt ambientit dhe muzikantëve vendas? Pikrish, si që dhe shpjegova në fund të intervistës, konotacioni sofër dhe më thënë që Kavaja është një vend mikpritës. Edhe ne nuk ngelëm brënda konturëve vetëm të artistëve vendas, cilët janë të shkëllqyre dhe janë fantastik, por vendosim që të kemi disa të ftuar të tjerë nga trevat, dhe më thënë, shqipfolë, se po themi kështu. Kastrio Tusha dhe Shkëllqen Jetishi ndjenë shumë mirë nën shoqërinë edhe le të themi në shoqërinë e instrumentistëve dhe artistëve vendas qytetit tonë. Dy këngëtar Kavaja të cilët ndodhen jashtë shtetit, pikërisht në Amerikë, sapo morën ftesën tuaj u përgjigjen më njëherë. Mund të na thoni si janë ndier ata? Ideja ishte që
do të thonë organizimi i kësaj sofre nuk mund të bëhej pa personalitetet e qytetit ton, sidomos të fushës së artit dhe të muzikës. Edhe për këtë arsye ne sapo humorëm me organizimin, domethënë sa filluam hapat e parë të organizimit të këtij aktiviteti, ftuam edhe kontaktuam menjëherë dy artistë që janë shumë të famshëm në qytetin ton, të cilët i kanë dhënë tonin muzikës dhe artit të Kavajës. Amar Darkadziu, një këngëtare e mirënjohur, me famë kombëtare, le të themi, jo vetëm brenda qytetit ton, por edhe Ilir Sallaku, një këngëtar, le të themi, fantastik i këngëve qytetare popullore. Ato mirëpritën me përzemërsi ftesën ton dhe normalisht u bën pjesë e sofrës me dëshirën më të madhe për të kontribuar dhe ata dhe për të dhënë edhe ata, për të lënë ata shenjën e tyre në këtë eveniment. Tani do t'ju bëj një pyetje me spec. Si e sjell Bashkia e Djathtë Karshi Krau të majt politike? Ka pasur selektime në përftesa? Gjë më e bukur në realizimin e këtij projekti ishte, domethënë, gjithë përfshirja. Ky ishte mesazhi kryesor që ne donim të japim qytetarëve të Kavajës, që përveç dhe pavarësisht ndasive politike, ne jemi të gjithë qytetarë dhe bashkëtojmë me njëri tjetrin dhe jeta na lidh në shumë rrethana. Pikërisht sofra kishte si qëndim të ishte gjithëpërfshirëse, edhe të ulte të gjithë bashkë në një ambient festiv, në ambient të këndshëm, qytetarësh, lodhës dhe pa, domethënë, jashtë luftës politike që ne mund të kemi edhe në përditshmërinë tonë. Edhe besoj që ky ishte edhe mesazhi kryesor që sofra donte të jepte dhe që e përçoi me sukses. Në këtë eveniment në sofrën e Kavajës ka qenë të ftuar të majt, të djath, pa parti, intelektual, biznesmen, doktor, të gjithë njerëzit që kontribuojnë dhe japin për qytetin tonë, ne menduam që t'i kthejmë diçka mbrapsht me këtë organizim që ndërmorëm. Zoti Jopi, faleminderit që ishit i ftuar në emisionin tim. Faleminderit për ftesën dhe ishte kënaqësi. Tani do të kalojmë në rubrikën Parashikimi i motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira kalimtare dhe rrezje dielli që do të përshkojnë të gjithë territorin, të shoqëruar nga rreshtje të pakta shiu, kryesisht në pjesën veriore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1-8 metër për sekond në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijohen. Shkodër, 11-13 gradë Celsius. Kukës, 3-8 gradë. Peshkopi, 6-12 gradë. Tiranë, 10-15 grad. Durrës, 12-16 grad. Kavaj, 13-16 grad. Elbasan, 9-15 grad. Berat, 8-14 grad. Korç, 2-10 grad. Vlor, 11-16 grad. Gjirokastër, 6-13 grad. Sarand, 8-14 grad Celsius.